Policia ka arrestuar dy persona si të dyshuar për sulmin dhe i deputetve më 27 prill. Të arrestuarit janë Kire dhe Qeo Gjorgjevski, babe birë, të cilët në më shumë pamje filmike shikojë që si gotasin e më pas të reqin zvarë deputetin Zjadin Sela, por edhe si sulmojnë deputetet e tjerë. Jo vetëm kaqë. Nga bazdisja në shtëpinë e tyre janë gjetur robat me gjak nga nata e dhunshme 27 prillit dhe këpucet po ashtu me njolla gjaku, që janë konfiskuar si prova materiale. Ministria punëve të mbrenshme njofton se në bashkëpunim me prokurorin publike, gjatë ditës të djeshme dhe sot, janë dalur dy persona, ndërsa një tjetër është fëtuar në biset informative, si të dyshuar se kanë qenë pjesë pjeset turmës që ushtroj dhunë bi deputetet në kuvendin e Macedonisë më 27 prilë. Më dhjetë maj 2017 me urdhër të gjukatësit në ora 6 të mëngjesit është kryer kontrol në shtëpin e personit me iniciale KG39 vjeq nga shkupi për shkakt të dyshimeve se ka kryer vepër penale pjesë marje në turmë. Ga kontroli i kryer janë gjetur këpuc me shenja gjaku, roba dhe tre telefona celular, të cilët janë marë për ekspertizë. Kë gjësë bashku me babajnë e ti, cë gjë 68 vjeq, janë dërguar në stacionin policor në Kiselavot. Gjatë analizave të dëshmive është vërtetuar se në salën 3 ku është mbajtur pres konferenca për media, se gjë fillimisht ka hedhur kariken, ndërka që këgjë ka gjuajtur sendet të ndryshme, ndaj deputetëve dhe më pas të dy së bashku kanë sulmuar fizikisht deputetin ZS dhe më pas të njëtin e kanë tërhequr zvarë. Nga e e publikuara në përmedia, shihet qartë Kire Gjorgjevski së bashku me bëbajnë e ti Cejo Gjorgjevski, se si tërheqin zvarë deputetin Zjadin Sela. Nga Ministria Punëve të Mbrendshme njoftojnë se policia e Shkupit në konsultim me Prokurorinë Themelore Publike po ndërmarrin masa dhe aktivitete në lidhje me personat e dyshuar për zbardhjen e plot të rastit.